Nuk do të heqim dorë nga armatimi rus, Erdogan ja bën të qartë Bidenit. Presidenti Recep Tayyip Erdogan i ka thënë homologut të tij amerikan Joe Biden se Turqia nuk do të heqë dorë nga furnizimi me sistemi mbrojtës raketor rus. Biden dhe Erdogan u shprehën optimist pas takimit të tyre në Bruksel në 14 qershor. Megjithatë, aleatët e NATO-s nuk njoftuan ndonjë përparim të madh në mosmarrveshjet ndërmjet tyre. I thash Bidenit se ata nuk duhet të presin ndonjë qëndrim tjetër të Turqisë në lidhje me F-35, aeroplanët amerikan dhe sistemin S-400 sistemi rus. Ne bëm ato që duaj, paguam paratë e nevojshme për F-35, ka thënë Erdogan gazetarve gjatë një fluturimi nga Azerbajxhani. Blerja e sistemit S-400 nga Ankaraja ka tensionuar lidhjet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e NATO-s. Ata kanë shqetësime se armatimi rus nuk është në përputhje me sistemin aleat dhe mund të kërcënoj avionët luftarak F-35 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, Turqia i ka hedhur poshtë të pretendime.